Në intervistën e tij të parë për mediat greke pas përfundimit të raundit të dytë të bisedimeve Shqipëri-Greqi, shefi i diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati thekson se shqiptarët janë paqëdashës kudo ku jetojnë në rajon. Në intervistën e tij të parë për media greke pas përfundimit të raundit të dytë të bisedimeve Shqipëri-Greqi, shefi i diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati thekson se shqiptarët janë paqëdashës kudo ku jetojnë në rajon. Në intervistën për televizionin Antena, Bushati tregon për shkollimin e tij në shtetin Helen. Kam studuar në Greqi, kam kaluar një vit në Athinë dhe kam kujtime të mira nga Athina. Kam miq të mirë jo vetëm në politikë, por edhe në shoqërinë civile dhe akademike. Bushati pyetet nga gazetari grek edhe për çështjet që e lidhin Shqipërinë me Greqin. Nuk kam studuar në Turqi, por them se kemi gjithashtu marrëdhënie të mira dhe strategjike me Turqinë. Në vijim të intervistës, Ditmir Bushati ka deklaruar se pavarësisht se ku jetojnë shqiptarët në Ballkan, ata kanë dëshmuar në të kaluarën se janë element vital të stabilitetit demokratik dhe perspektivës euroatlantike në rajonin tonë. I vetmi frymëzim që shqiptarët kanë është i lidhur me këtë proces, me integrimet euroatlantike, ka theksuar ai. Por a duhet Greqia ta njohë Kosovën shtet? Bushati dha këtë përgjigje. Nuk i takon qeverisë shqiptare të flasë për shembull për marrëdhëniet mes Greqisë dhe Kosovës. Natyrisht, ne do të mirëprecim dhe kërkojmë njohje nga Greqia të Kosovës si shtet, sepse ne do ta shihni këtë si një hap në drejtimin e duhur dhe si një investim për stabilitetin e rajonit tonë.